Bllokimi I Superstrades Lezhe-Milot nga rreshtet e dëborës të së shtunës ishte absurditet dhe papërgjegjshmëri institucioneve shtetërore, kështu shprehen administratorët e bizneseve që shtrihen përgjatë këtij segmenti rrugor. Sipas tyre, situata krijuar ishte kaotike, ndërsa pavarësisht paralajmërimeve për rreshtet e dëborës, një mas nuk është marrë për të shmangur problematikat. Nuk u morë në momentin e duhur asnjë mas nga ana e autoriteteve rrugore. Firmave kontraktuese të segmentit Lezhë-Milot, së mora si mas, për arsye u bllokua rruga, policia bani maksimumin, por as kishte, s'kishte mundësi të bante më tepër. Policia rrugore, zban makina në shpinë ajo. Thuaj ti ku ka qenë shteti shqiptar ndonjëherë I përgatitur. Tu për një ujë s'është I përgatitur, për një borë s'është I përgatitur, për një biznes s'është falimentuar në të kushte që jemi ne, nuk është I përgatitur. Ati kemi shpinë, këtu kemi vendin e punës, s'e kemi patur hellkri. Para 3-4 ditë ka lajmëruar që do të bëjnë një ftoftë të madhe e këto si janë përgatit për këtë punë. E urojmë që mos kemi dimën ma kështu dhe befasia shtetit mos qetë në gjumë. Shtetit qetë I shuë për këtë punë, nuk ka që një në këtu. Fusharës, pukë, dibër, janë të natyrshme me u bloku rruga këtu. Ka uramatit e deri në lejë, të s'ka që një në këtu. Bllokimi I qytetarëve në rrugë për orë të tëra detyroi shumë biznese që të hapin dyert për t'i strehuar. Kanë qenë mini 100 makina të bllokuara e 70 trala që kanë flet jashtë këtu makinë ke paluca këtu ke ne gjithta. Ngelen njerëz, ngelen familjarët, u erën ata, një acari jashtëzakonshëm I papam, u detyruam të hapim lokalin, ndezim gjeneratorin, me kapacitetin maksimal, kamajera s'kishim, punëtor s'kishim, kush merrte vet pije, kush merrte kafe, kush merrte freskuese, kush merrte diçka do hashin njerëzit, fëmijë, familjar, nga gjitha moshat pa dallim. Nga gjitha moshat, duke marr parasysh edhe fëmijët vegjël 2-3 vjeç. Mos të thonë se është bllokuar segmenti Lezhë-Milot vetëm 4 orë. Tu është bllokuar 24 orë. Nuk mund të them se kemi bën heroizëm, por kemi bën të pamundurën. Kemi bën të pamundur maksimalisht. Me ato mjete, me ata mundësi që kishim me afruar ne. Derisa kam pru edhe rroba për policinë e shtetit. Shkuan në shtëpi që nuk kishin me ndru rroba. Superstrada Lezhë-Milot u bllokua për 24 orë nga suhia dëborës së shtunës, e cila u shoqërua me ngrica, ndërsa asnjë mas nuk u mor për të shmangur problemet.